Bombarduesit gjigant B-52 të Pentagonit lëshuan mbreshëri bombash ndaj talebanëve pranë bazës ajrore të Bagram në Kabul, në nisje të fushatës ushtarake amerikane pas sulmeve të 11 shtatorit. Qëllimi publik i saj në atë kohë ishte të shkatronte Al-Qaeda-n dhe t'i mohonte asaj një bazë të sigurt të operacioneve në Afganistan, duke rrëzuar talebanët nga pushteti. Pas fushatës bombarduese, mijëra protestues i vun zjarrin ambasadës amerikane në Kabul. Ushtarët afgan dhe të aleancës veriore ju drejtuan kryeqytetit Kabul pas kolapsit të regjimit taleban. Banorët e Kabulit festuan përmbysjen e regjimit me kërcime në rrugë. Burrat nxituan të hiqnin mjekrën, e cila në udhëheqjen talebane ishte detyrueshme. Konferenca e parë për Afganistanin u mbajt në Bonn të Gjermanisë, më njëherë pas rënjes së regjimit taleban, për të ngritur një qeveri tranzicioni në Kabul. Thanks to our military. Falushtrison aleatëve dhe luftëtarëve të guximshëm të Afganistanit, regjimi taleban i erdhi fundi. It's coming to an end. Në rrugët e Kabulit patrullonin ushtarët asaj që u pagëzua si forca ndërkombëtare e asistencës për sigurinë, ISAF. Në 9 nëntor të vitit 2004, votuesit afgan morën pjesë në zgjedhjet e para presidenciale, që prej rënjes së talebanëve. Zgjedhjet rezultuan me fitoren Hamid Karzai, i cili më 7 dhjetor të po atij viti u betua si president i ri në pallatin presidencial në Kabul. Pavarësisht numrit të madh të trupave të huaj në vend, talebanët u ringritën gradualisht dhe në 2012-ën zgjeruan influencën e tyre në nivelet të papara që prej 2001-shit. Shpërthime të mëdha, sulme me raketa dhe armë zjarri përfshin Kabulin, teksa militantët ndërmerrin ofensivën pranverore, duke shënjestruar kryesisht ambasadat perëndimore, zyrat e NATO-s dhe godinën e parlamentit. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Anders Fogh Rasmussen tha se Afganistani do të vijonte të kishte mbështetje, teksa koalicioni ushtarak ndërkombëtar ja kaloi përfundimisht kompetencat forcave kombëtare të sigurisë. Deri në fund të 2014-s, misioni ynë luftarak do të ketë përfunduar. Deri në ato kohë, Afganistani do të mbrohet plotësisht nga afganët. Forcat speciale afgane morën pjesë në stërvitje ushtarake për të përgatitur për dorëzimin e përgjegjësive nga SBA dhe NATO në vitin 2014. Për shumë prej jush, ky do të jetë turi i fundit në Afganistan. Deri në fund të këtij viti, tranzicioni do të përfundojë dhe afganët do të marrin përgjegjësinë e plotë për sigurinë e tyre dhe misioni ynë luftarak do të ketë marrë fund. Lufta amerikane në Afganistan do të mbyllet në mënyrë të përgjegjshme. America's war in Afghanistan will come to a responsible end. Zgjedhjet presidenciale të 2014-s në Afganistan rezultuan në një garë të ashpër mes kandidatëve Ashraf Ghani dhe Abdullah Abdullah. Mbështetja për Abdullah vinte kryesisht nga zonat veriore mes minoritetit Tajik, ndërsa Ghani kishte suportin e klaneve Pashtun në lindje dhe jug të vendit. Sekretari amerikan i shtetit John Kerry bindi dy kandidatët që nuk e pranonin humbjen, të lejonin një rinumërim total të votave në zgjedhjet që kërcënuan të ndani në dy zhvendin si pas linjave etnike dhe të nënshkruanin një ujdi për të ndarë pushtetin, duke i dhën fund razirave që po destabilizonin vendin. Shtetet e Bashkuara nënshkruan një ujdi me militantët taleban në shkurt të 2020-s, e cila do t'i hapte rrugën të rreqjes së plotë të ushtarëve të huaj nga Afganistani dhe që përfaqësonte një hap të rëndësishëm drejt fundit të luftës 18 vjeçare. Po punojmë për t'i dhënë fund luftës më të gjatë amerikane dhe për të sjellë në shtëpi trupat tanë. Por ndërsa marrëveshja i hapi rrugën të rreqjes graduale të trupave nga lufta më e gjatë amerikane, bisedimet mes palëve në Afganistan premtonin të ishin të komplikuara. Në 14 prill të vitit 2021, presidenti i ri amerikan Joe Biden tha se trupat e mbetura amerikane do të rriqeshin nga Afganistani duke filluar nga 1 maj,
teksa refuzoi thirrjet për t'i lënë më gjatë atje për t'i siguruar një zgjidhje paqësore konfliktit të brendshëm që gërryente vendin. Shkuam në Afganistan pas një sulmi të tmerrshëm 20 vite më parë. Kjo nuk shpjegon pse duhet të qëndrojmë edhe në 2021-in. Gjithashtu trupat e huaja nën komandon e NATO-s do të rriqeshin nga Afganistani në koordinim me SHBA-n në një operacion që duhet të kompletohej në 11 shtator, një datë thellësisht simbolike. Në fillim të korrikut, forcat amerikane utoroqen nga baza kryesore ushtarake në Afganistan, ajo e Bagramit, nga ku edhe kishin koordinuar operacione ajrore dhe logjistike për të gjithë misionin në Afganistan. Pasi Shtetet Bashkuara njoftuan planet për tërheqjen pa kushte deri në 11 shtator, dhuna u përshkallëzua rreth vendit me talibanët që kërkonin të zgjeronin territoret nën kontrollin e tyre. Generali amerikan që u thoqi luftën në Afganistan, Austin Miller, dorëzoi komandën në një ceremoni dhe u largua qetësisht nga vendi, një fund simbolik i konfliktit më të gjatë amerikan, teksa talibanët fitonin momentum. We can all see the violence that's taking place across the country. Mund të shohim dhunën që ka përfshirë vendin, por e dim se me një situatë të tillë do të jetë vështirë të arrijet një marrëveshje politike. It's a political settlement. Komisioneri i Kombeve të Bashkuara për Refugjatët vlerësoi se rreth 270.000 afgan ishin zhvendosur brenda vendit që prej muajit janar për shkak të luftimeve në rritje, duke çuar numrin total të personave të shpërngulur nga banesat e tyre në më shumë se 3.5 milion. Në një konferencë për shtyp në Tet Korik, presidenti Biden bëri komentet më të rëndësishme lidhur me tërheqjen nga Afganistani, nën trisnin e kritikëve që i kërkonin shpjegime për tërheqjen e trupave, mes frikës për një luftë civile. I pyetur nëse pushtimi i Afganistanit nga talibanët ishte i pashmangshëm, Biden u përgjigj thjesht: "No, it is not." Jo, nuk është. Unë nuk i besoj talibanëve, por besoj në aftësinë e ushtrisë afgane, e cila është më e trajnuar, më e pajisur dhe më kompetente për të luftuar. Por pak më shumë se një muaj më vonë, talibanët që udhëhoqën vendin nga 1996 deri në 2001-shin erdhën sërish në pushtet, pas pushtimit një nga një të qyteteve kyçe rreth vendit, duke ngritur flamurin në Herat, Jalalabad dhe në fund në kryeqytetin Kabul. Në 15 gusht, presidenti Ashraf Ghani tha se ishte larguar nga vendi për të shmangur gjakderdhjen, pasi militantët kishin hyrë në Kabul. Të dashur bashkëdhetar, sot u përballa me një zgjedhje të vështirë. Duhet të ngrihesha për të përballur me talibanët e armatosur të cilët hynë në pallatin presidencial, apo të largohesha nga vendi i dashur, të cilit i dedikova jetën gjatë 20 viteve të fundit. Nëse do të kishte pasur sërish martirë të panumërt të cilët do të përballeshin me shkatërimin e Kabulit, rezultati do të kishte qenë një katastrofë e madhe humanitare në qytetin me 6 milion banorë. Talibanët ja dolën të më rëzonin nga pushteti dhe janë këtu për të sulmuar Kabulin dhe banorët e tij. Për të shmangur gjakderdhjen, mendova se ishte më mirë të largohesha. Talibanëve u desh më pak se një javë për të marrë kontrollin e gati të gjithë vendit, duke zgjesuar në mënyrë dramatike 20 vitet e qëndrimit amerikan atje dhe investimet miliarda dollarësha. Forcat qeveritare të trajnuara dhe të pajisura nga SHBA u dorëzuan pa bërë rezistencë. Mijëra civil të dëshpëruar për t'u aratisur nga Afganistani vërshuan drejt aeroportit të Kabulit, kontrollin e të cilit e kishin trupat amerikane. Evakuimi sa më parë shtetasve amerikan, atyre nga vendet e NATO-s dhe bashkëpunëtorëve afgan, ishte prioritet, por misioni rezultoi si një prej më sfiduesve të këtij lloji në histori. Skena kaotike u pan për ditë me radhë jashtë aeroportit Hamid Karzai, me njerëz që përpiqeshin të hipnin në avion teksa ata ishin në lëvizje, apo fëmijë që u hidheshin në duar ushtarëve amerikan nga nëna të tmerruara afgane. Jeta deri atëherë sekrete e talibanëve nisi të shpërfaqej gradualisht publikut dhe në 17 gusht, një prej liderëve dhe bashkëthemeluesve të grupit, Mullah Abdul Ghani Baradar,
u rikthye në Afganistan për herë të parë në më shumë se 10 vjet. Talibanët premtojnë këtë herë qeveri gjithë përfshirëse, respektim të drejtave të grave dhe bashkëpunim me komunitetin ndërkombëtar, por kush ka jetuar apo dëgjuar për jetën në interpretimin strikt të shëriatit e ka të vështirë të besoj fjalëve.